Gjendja e sigurisë në Kosovë është e paqëndrueshme dhe paparashikueshme. Këtë ka deklaruar komandanti i KFOR-it në Kosovë, Angelo Michele Ristucci, në takimin e krerëve ushtarak të NATO-s në Bruxelles. Aktualisht, situata e përgjithshme e sigurisë në Kosovë është e qetë, por shumë e brishte, paqëndrueshme dhe paparashikueshme për shkak të disa çështjeve të pazgjidhura, tha ai. Takimi i Komitetit Ushtarak të NATO-s, organi më i lartë i Aleancës Euroatlantike, është udhëhequr nga shefi i këtij komiteti, admirali Rob Bauer, dhe ka marrë pjesë edhe komandanti suprem i forcave aleate të NATO-s për Europën, komandanti suprem i Aleancës për transformimin. Admirali Bauer tha se ushtarët e KFOR-it janë duke bërë maksimumin në ruajtjen e paqes, por sipas tij kjo nuk mund të jetë vetëm ushtarake, por ka nevojë për përgjegjësi politike. Komandanti KFOR-it ka përsëritur qëndrimin se ky mision është i gatshëm dhe ka kapacitetet e nevojshme të veprojë nëse duhet. Për aq kohë sa do të ketë rritje të tensioneve, pasiguria në mesin e popullatës eskalon. Një incident i vetëm rrezikon të dëmtojë arritjet e disa viteve në krijimin e paqes dhe sigurisë, ka thënë ai.